Përshëndetje, 5 minuta telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Okay. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nëse ndash për TV mund të vjoni të votoni. Urdhëroni ju dëgjoj me vëmendje. Përshëndetje Andi, mirëmëngjes. Përshëndetje zonj, përshëndetje. Ju dëgjoj. Sot është tema për Bektashinjt. Po. Po e dëgjoj me vëmendje. Edhe lajthitjen e radhës të kryeministrit. Pse e cilësoni të tillë? Është vend delikat Shqipëria, Andi. Mm-hmm. Është shumë gjyrësh. Mm-hmm. Ç'të kërkoj Korça pas Bektashinjve? Krajina autonome? Që u qeverisë më së miri? Ta kërkoje? E i themi dhe ne, kryeministrit. Të na japë okejnë për krajina autonome të Korçës. Mm-hmm. Jam vetëm Bektashinjve në Shqipëri. Ka lojve në gjyra. Jemi dhe ne. Edhe ata ortodoksët që i quajnë këta serbe dhe grekë. Jo, se ortodoksës shqiptarë, janë ortodoksë shqiptarë dhe nuk janë asë serbe, asë grekë. Edhe janë ata që kanë bërë histori në Shqipëri, edhe që kanë derdur gjak. Edhe mos na futin në klapë serbe dhe grekë, si që e futin zakonisht Korçën. Pse mendoni se u artikulua kjo iniciativë në këtë periudhë dhe tjere tjere, dhe nëse do të realizoj, çfarë do të cilte? Nuk di ta shpegoj. E di qarë do silte? Po. Një të lovi të pashpegushme. Për qarë syet? Pse? Ja pse? Se shqiptari shitet. Shitet. Dhe në qoftë o t'i binte një benefit sa do i vogël nga kjo gjë, do shitet. E do shkonte. Pashaport të gjelbër. Si që ka marrë gjithmonë. Qanë mori? Erdi turku pashaportën turke. Erdi greku pashaportën greke. Do vindi Bektashinjtë pashaportën e gjelbër. Ja këte do silte. Do si dhe një rëmujë të paparë në këto kora, ka që të turbulta. Kjo është një lajthitje, po nuk e di si do marë dhe nga se ka ardhur si shumë e madhe për ta gjukuar me ndjatime. Ok, Andi, të përshëndes. Mirë, të përshëndes edhe unë, falenderoj telefonat.